13 punonjës të policisë së Shkodrës janë shoqëruar në komisariat dhe janë vendosur në hetim me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Mes të shoqëruarve është edhe zëvendës drejtori i krimeve në qarkun e Shkodrës, Heri Kushe. Efektivët dyshohet se kanë lejuar dhe favorizuar kultivimin e bimëve narkotike në njësin administrative Ana e Malit, si dhe kanë neglizhuar me dashje marrjen e masave të domosdoshme për parandalimin, evidentimin e kultivimit dhe vënien para përgjegjësisë penale të autorëve dhe bashkëpunëtorve të tyre, duke kryuar kështu kushte të favorshme për largimin e tyre. Agencia e mbikëqyrjes policore ka bërë me dije se është sektuar masa e siguris, ares shtëpia për dy punonjës të policis, konkretisht i shefin e seksionit të krimeve plumb shpati dhe efektivin taulant kurtaj. Ndërko, për zëvën drejtorin e krimeve në qarku në shkodrës dhe efektivet e tjerë, është vendosur masa pezullim nga detyra dhe ndalim për të dalja shtetit.